si pushteti i tregon fytyrën e vërtetë të tij. Nuk di të ta them. Jam munduar të analizoj, të reflektoj dhe nuk di të ta them. Nuk di të ta them sepse më ndërthuren aty edhe ndoshta dhe idealizmi im i dikushëm dhe ndoshta ajo më bën të pamundur të bëj atë analizë. Natyrisht janë futur në burg shumë njerëz nga qeveritarët, të cilët e kanë trajtuar si më thënë masën me burg apo vetë dënimin me burg nga gjykata, e kanë trajtuar në një mënyrë të caktuar. Kanë qenë një pjesë prej tyre të heshtur, një pjesë prej tyre nuk janë dëgjuar më, ose kanë bërë një kthim relativisht të qetë në jetën pas burgut e kështu me radhë. Këtu po ndodh një ngjarje jashtëzakonisht e nuancuar në sjelljen publike të kryetarit bashkisë. Ai tani që është futur brenda, nxjerr me, domethënë, shkrime të tmerrshme, domethënë me përcaktime, tullac, qelbësir, domethënë ndaj prokurorit në këtë rast, edhe pse unë mendoj që një njeri normal nuk do kishte guxuar kur publikisht të stigmatizonte me terma skandaloz prokurorin ose gjykatësin e vet, edhe pse në privat, në dhomën e errët apo ndoshta me dritë të qelisë së tij, ai mund të thotë gjithkohës të poshtër, qelbësira, vdekshi e kështu me radhë, sepse ai ka ndryshuar për keq kushtet dhe rrethanat e jetës tij. Vetë dënimi me burg i ka shpartalluar njerëzit edhe kur janë shumë të fuqishëm një pjesë prej tyre. Pra ne e kuptojmë çfarë mund të ndodhi ca njerëz që janë të dobët pastaj, edhe që kanë një personalitet relativisht të dyshimt nga pikpamja e vlerave njerëzore. Por në këtë rast, sipas mendimit tënd, pse ka zgjedhur kryetari i bashkisë tani të bëj një luftë të madhe publike, të ashpërt, egër, të tmerrshme do kisha thënë unë, ndërkohë që ai do ballafaqohet siç thot vet me 27 vjet burg dhe me një pothuaj një vrasje të karakterit politik. Si më thënë, jeta e tij politike ka mbaruar, se Partia Socialiste nuk është një parti. Ajo është një parti problematike sot, se është në pushtet dhe shumë e konsumuar, por nuk ma do mund të jetë një parti totalisht idiote që të ricikloj njerëz të cilët kanë qenë në burg, ta supozoj, ose mund të kenë qenë, ose mund të shkojnë tentoj të shkojnë në burg si proces, po flas. Pra, e ke shpjeguar ti pse po e bën kryetari i bashkisë këtë? Unë jam pak afër atij parashtrimin që ti fillove të bëje në një këndvështrim. Mendoj që ne mund ta shikojmë në disa nivele këtë proces që po kalon zoti Velia. Mund ta shikojmë në nivelin politik, sepse zoti Velia përfaqëson një grupim të caktuar, që kanë interesa të caktuara, që kanë resurse të jashtëzakonshme, që kanë njerëzit e tyre dhe patjetër që mbrapa mendjes së tyre ata kanë vrasin mendjen për atë political comeback, për atë rikthimin politik, sepse ata janë të ndërgjegjshëm që ai tashmë është vrarë politikisht. Por nga ana tjetër, zoti Velia është një njeri si gjithë njerëzit e tjerë. Kështu që pa dashur të bëj psikologjimin e tij, domethënë pa dashur të hyj në ato analiza psikologjike që ndoshta nuk është etike. Unë kam parë atë procesin me ndërhyrjeve të veta të trishta në një farë mënyrë, të lidhur ngushtë edhe me psikologjinë e tij. Mendo, në momentin kur ti je në burg dhe sidomos kur ti ke humbur dhe gjithë pushtetin dhe ke parë këtë humbje brenda natës para syve të tu, ti ke nevojë që të krijosh një ndjesi sikur je në kontroll të gjërave, sikur je ende në kontroll të atij pushteti që e ke humbur. Kështu që sulmi verbal dhe sulmi i përditshëm sistematik në një farë mënyrë një njeriu në këto kushte i jep këtë iluzionin se është në kontroll. Nga ana tjetër, njerëzit që bëjnë krime, që bëjnë gabime apo dhe që akuzohen për ato, kanë një proces interesant që o do jetë s'po më vjen fjala në shqip, o do e përbrendësoj këtë mendim ose internalize, do doje ta përdorë ti? Të erdhi natyrshëm, ti si Republike e Shteteve të Bashkuara?
Mirë po, ka njerëz që e përbrendësojnë dhe ka njerëz që e projektojnë jashtë tyre. Dhe në këtë rast ai nuk po e projekton ndaj kryeministit Rama, sepse do të ishte një sulm ndaj vetes, do të humbte akoma më shumë pushtet, por ai po e projekton ndaj një individi të caktuar siç është prokurori. Ka një hendek të madh mes të menduarit që ti je i pafajshëm, siç ndoshta ai mendon për veten e vet, dhe fakti që ndodhet në burg. Kështu që këtë hendek psikologjikisht ai duhet ta mbyll që psikika e tij të jetë mirë, dhe këtë mund ta bëj vetëm duke hedhur fajin diku jashtë, duke pretenduar që ai është i pafajshëm. Edhe në një farë mënyrë e gjithë kjo përpjekje që ai po bën tregon edhe stresin e madh në të cilin ai ndodhet. Dua të të bëj një pyetje, si më thënë, ta shkëpus nga bloku i pyetjeve. Në qoftë se ti do kishe qenë në grupin e njerëzve që japin që po përpilojnë atë strategjinë e kryetarit Bashkisë së Tiranës në raport me përballjen me drejtësinë. Dhe këtu parantezë klap, në 96 unë kam qenë në shkollën Shtetet e Bashkuara kur u diskutua çështja e O.J. Simpson. Dhe ne e dim si ka përfunduar atëherë. Domethënë njerëzit ishin pothuaj të bindur që ai e kishte vrarë gruan bashkë me të dashurinë e saj, po ajo që ndodhi në gjyq provoi që kishte një dyshim të arsyeshëm që mund mos kishte ndodhur dhe ai nuk u dënua. Tani, a nuk do kishte qenë Kristi, dhe këtu i referohem edhe studimeve që ti bën, o ke mbaruar, ke përfunduar madhomendja në Kanada në raport me psikologjinë njerëzore. A nuk do të kishte qenë më e natyrshme që kryetari i bashkisë, në këtë rast jam larguar nga Veliaj, domethënë kryetari i bashkisë në një ballafaqim me drejtësinë, për korrupsion të niveleve të larta dhe larja parash e të tjera, a nuk do të duhej të kishte harxuar energjinë e vet në ngritjen e një trupi të rëndësishëm mbrojtës bashkë me një mbrojtje pothuaj të fuqishme, se sa të bënte teknikisht një luftë shumë të madhe në publik për ta destatuar zotin Dado, me qëllim që të ndrohet për disa llogarira relativisht të vogla, nëse ai ikën, vjen një tjetër, mund të jetë më i dobët, gjykatësi mund të ndodhi që mos jetë ai, po të jetë ky që t'ja hedhun në një forme të tjera. Kjo më duket pak childish, më duket pak fëminore, edhe pse kur është njeriu aty brenda, nuk ka as childish as fëminore, se njeriu aty brenda tenton të mbijetoj. Si e sheh ti këtë? Si do ta kishe sugjeruar ti? Po do kthehem prapë te Bashkiaku, zoti Velia. Unë mendoj që është në mos fëminore, është e pamenduar, është reaktive në kuptimin që nuk ka qenë e menduar mirë, strategjike. Madje zoti Ylli Manjane, që ju keni pothuajse çdo javë në emision, mund ta bëjë mbrojtjen më mirë se zoti Velia po ja bën vetes. Domethënë është absurde të mendosh se po mbron veten duke thënë që spakun e ka kapur ish kryeministri Berisha. Asnjë në Shqipëri nuk arrin ta besoj këtë gjë. Unë po të isha në atë grupin e vet që nuk ka gjasa që do të isha, po ajo që unë do këshilloja do të ishte që duhet të fokusohet te procesi dhe duhet të përpiqej që ta ngrinte veten përtej atë banalitetit të atyre gëcmoceve me individ të caktuar, është më tepër që shqiptarët, dhe ky është një proces shumë interesant, shqiptarët e dinë që jetojnë në një vend thellësisht të korruptuar dhe nuk u bën përshtypje korrupsioni më shumë se sa kur arrin ta kuptojnë në nivel personal korrupsionin, më shumë se sa kur shikojnë ato faturat e atyre veshjeve të jashtëzakonshme, që edhe gruaja e Justin Trudeau ishte këtu në Kanada, që ajo vetë është milionere by her own right, këtu do të çuditste të vogël e të madh. Kështu që këshilla do të ishte në vend që të fokusohet tek ato detajet që janë ashtu siç janë të tmeshme për çdo shqiptar. Do të ishte mirë që të fokusohet te procesi edhe ta ngrinte veten nga bataku i atyre detajeve që më shumë e zhysin në atë pislëk. Pinderi, të falenderoj gjithmonë kur ti pranon të flasësh me ne në publik dhe të uroj gjëra të mira. Dua të të pyes një ditë, ndoshta të të pyes pak se çfarë zhvillime interesante ka në raport me temat, me përfundimet e masterave, me punët, me jetën që ti aktualisht po jeton, por këto ta lëm